të reshurat e shumta të shiut kanë ngritur dukshëm nivelin e drinit të Barci dhe kanë bllokuar kanalizimet, gjë që ka ndikuar që shumë objekte banimi në Krajk, Bregdrin dhe Romaj të Hasit të rrezikohen nga përmbytjet. Hifzisa Mahode nga Krajku thotë se nga mbrëm, familja e tij është detyruar të strehohet në një objekt tjetër banimi nga rreziku i vërshimeve. Kem frik. Shinat e mëdha nuk e dim për çka u problemi shtrati i lumit apo prej reshat. Jem rrezik. Pallën ka bjeshja, nuk kanë punimet prej komuna të rrugës, nuk kanë bërë trotuare, nuk kanë bërë kanalizimet që të dëpërton ujt, cilët anën e poshtme. Jena tentu mbram 10 ora 1 natës, kena punu me vllavin, intervenim ujt që derdhët në kanalizim, po prap ka dëmtu rrugën, shpijet janë rrezik. Fqinji i tij Valmir Samohoda e thotë se uji ka depërtuar në bodrumin e shtëpisë së tij, duke shkaktuar dëmet e konsiderueshme në anvisri dhe pajisje elektroshtëpiake. Po në mëngjes kur jam qenë, kjerrin e kom pas në garazh, edhe aty te atëherë se kom ditë. Prom në ora 9 jam ardhur, hi s'ka pas ujë. Më vonë kur jam qenë në mëngjes kanë 8:30 se kom pa ujë, ka pas një 30 cm ujë. Kemi kuzhinën këtu poshtë. Krevet kemi poshtë, nxemja, ka pas maqin të lamjes, ka pas shporeti strujës në kuzhinë që konë, që to sena peleti, si shpesheni. Gjendje e rënduar para qitet edhe në fshatin Romaj, thot Myrteza Ferata nga ky lokalitet. Malit atje, rrugës kryesore, ka një këto të ky banderi këtu. Edhe kështu që ka bre përfshinjëllët një të poshtë. Po, Romaja ka shumë dame? Shumë. A ne përpjet, domthon, ma nalt ka ma shumë, ma shumë ka domë. Ka hinë po drume, ka hinë domon, ka bon shumë zëllëm. O, këtu në po edhe atje nalt. Në vendxarje, prej se vërshimet po rrezikojnë jetën dhe pronën e banorve, janë vënë maç kapacitete sa kanë zjarfikësit Prizrenës. Shërbimi i zjarfikës sa punon 24 orë. Do të thotë, ekipet e mbrëmshit, kër e kemi pranu dhe në detyre në mëngjes, na kanë informu që kanë pos 4-5 intervenime. Do thotë se për shkakut pajisjev që i regulojnë a pajisjet i bojmë, kështu që jemi në shërbim prapë. Ndërkas, drejtori për emergjenca dhe siguri në Prizren Faruk Daka e thotë se organet kompetente janë duku angazhuar maksimalisht në shumë fshatra e lagjet e Prizrenit për sanimin e gjendjes së krijuar nga vërshimet. Kryesisht në Piron, Zojz, Romoj, në disa lagjet të qytetit si Barëm, Sur, Jeta, Re e tjerë, po ashtu në Ljubit, me shrast, aty kemi pas një vërshim ose një ndalje e shtratit të lumit, ku si pasoj janë rrezikuar fabrikat në atë pjesë, por intervenimi me kohë ka bërë që ajo pjesë të sanohet, no, si problem, dhe mos kemi dëmë në ato objekte të fabrikave. Aktualisht situata paraqitet të rëndë në shumë lokalitete të Prizrenit, ndërkaq të reshurat e reja mund të shkaktojnë telashe edhe më të theksuara nga vërshimet.